Ngritje e ngritja e qmime nuk i ka shqecuar vetëm Kosovaret që jetoj në kushtet më të rëndat ekonomike në Evropë. Ky fenomen ka përcil edhe qytetarët e Zvitrës që kanë standardin më të lartë se shumica vendeve në kontinent. Për të kundështuar ngritje në qmime dhe organizata sindikale Unia, ka paralemruar një demonstrat masive për datën 30 të torë. Kësaj greve kanë paralemruar të i bashkohen edhe shqiptarët që jetojnë në shtetin helvetik. Organizata më e madhe sindikale e Zvitrës Unia është duke organizuar një demonstrat masive për datën 30 të torë. Demonstrata me motën tashe kemi rada e do të bashkoj profesionet kryesore të cilat nuk e kanë dërprir punë në gjatë pandemisë, si që janë sektori i pastrimit, i përkujdesjes smjekësore, i përkujdesjes ndaj të mëshuarve, mandaj sektori ndërtimit i shqitjes dhe sektori prodhimit në fabrika. Kërkesa për ngritin e pagave dhe përmirësim në rarit të punës do të dominoj reagime sindikale kondër koncentrimit të 50% të kapitalit të vetëm 1% të popullësisë këti vendi. Die Bauarbeiter, die Leute auf den Baustellen, die haben während der Pandemie gearbeitet. Gjatë kohës së pandemisë, të gjithë ata që kanë punuar në ndërtim të kanë dhënë një kontribut shumë të madh. Për këtë arsye, ky sektor i ekonomisë së Zvicrës është duke lëvizur. Sindikalistët tonë se punëtorët e këtyre sektoreve kanë qenë të ekspozuar dhe të rrezikuar gjatë gjithë kohës së pandemis, pa u dhënë mundësia të pushojnë duke përfituar nga masat e kompenzimit nga shteti. Qëllimi i kësaj proteste është se klasa punëtore në profesionet të ndryshëm, si në ndërtimtari, në spitale, në shqitje, kanë punu edhe në kohën e pandemis, tash është koha ku nuk mjafton vetëm një aplaus, po duhet të ketë edhe në roga efekte pozitive. Pronarët e kompanjive të këtyre sektoreve në Zvicër ishim përfituesit më të mëdhenj gjatë pandemisë. Sipas udhëzve të Unias, punëdhënësit jo vetëm që nuk kanë përmirësuar standardin e punëtorëve, por ata kanë kërcënuar edhe me ulje të pagave. Edhe i bëi lëthirrë gjithë kombasve shqiptar, pa marrë pasysh gra, burra, vajza të reja, djem të rinj. Në bashkan gjithë një unijës, dinin në protese. Sindikata unija ju ka bërë thirje 180.000 antarve të saj që të bashkojnë në demonstratat që të të organizohen në Cyri, Gjenev, Olten dhe Ticino më 38 orë nga ora 13.